Bismillahirrahmanirrahim. Merë minë Allahut, gjithë më shirëshin me shiplotit. Besimtarët muslimani si të shtunën muajnë e Ramazanit, koha agjërimi dhe lutje në emër të Zotit. 27 maj është dita e pare agjërimit dhe i kryetari komunitetit musliman për cilurime për një muaj të begat. Kreu i KMSH-s, Skënder Bruçaj, i bëri thirrje besimtarve dhe qytetarve për të reflektuar, për të qenë më afër njëri tjetrit, për të treguar bujari dhe solidaritet ndaj personave në nevojë. Ramazani është muaj i paqes, i solidaritetit dhe i mëshirës hyjnore. Ramazani është muaj ku dalin e pa vlerat universale, humane, të bujarisë, të mirësisë, të dashurisë, të respektit ndaj njëri tjetrit, vlerat që simbolizojnë moralin e lartë shoqëror. Ramazani është një kohë e rëndësishme reflektimi për të gjithë besimtarët, për të përmirësuar lidhjet farefisnore dhe shoqërore me njëri tjetrin dhe për të forcuar ndjenjat e bujarisë me njerëzit në nevojë. Vlerat shpirtërore duhet të dominojnë mbi ato materiale. Ndaj kryetari komunitetit thotë se në agjërim besimtarët afrohen me Zotin. Agjërimi afron besimtarët më shumë me vlerat e dashurisë, respektit ndaj tjetrit, bamirësisë, sinqeritetit dhe çdo besimtar ndihet më afër dhe më mirënjohës ndaj mirësive të Zotit dhe botrave. Agjërimi përfundon në 25 qershor, kur besimtarët do të kremtojnë bajramin e madh. Uroj dhe lutem përzemërsisht për të gjithë besimtarët musliman që devotshmëria, përkushtimi dhe sakrifica që do t'i shoqërojë gjatë këtij muaji të begat, krijuesi i gjithësisë ta kthejë në mirësi, mbarësi dhe paqe mbi të gjithë ne, në familjet tona dhe në mbar shoqërinë.